Në orët e para të mëngjesit të sotëm, zonat malore të bashkisë Shkodër në lartësinë mbi 1200 metër mbi nivelin e detit janë përfshirë nga rreshjet e borës. Sipas drejtorisë rajonale të autoritetit rrugor shqiptar, për veriun po punohet për pastrimin e borës dhe kriposjen, ndërsa nuk paraqiten probleme për qarkullimin rrugor. Firmat kontraktuese kanë bërë të mundur pastrimin e segmentit bok-theth dhe po punojnë që të mos ketë probleme për qarkullimin në dhimbsi. Ndërkohë në akset e lotit 1, Hanihoti Tamar, Tamar Vërmosh dhe Bokthef ka rreshje shiu. Autoriteti rrugor shqiptar përsëri thirrjen për drejtuesit e mjeteve që duhet të bëjnë kujdes dhe të pajisen me zinxhir si dhe të përdorin gomat e dimrit.